Prishtinë. Qeveria e Kosovës vendoset të informoj parlamentin me përmbajtje në projekt ligjit për ngritjen e gjykatës së posaçme, që do të trajtojë pretendimet për përfshirjen e ish pjestarve të ushtrisë shërimtare në krime lufte. Qeveria shpreson që projekt ligji, prej nga është hequr fjala gjenocid, do krijoj hapësirë për konsensus rreth gjykatës, e cila kundërshtohet nga opozita, por edhe nga disa deputetë të koalicionit qeverisës. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Qeveria e Kosovës pret që javën e ardhshme parlamenti të debatojë miratimin e ngritjes së gjykatës së posaçme që do të trajtojë pretendimet për krime lufte në Kosovë. Qeveria vendosi të premten t'u shpërndajë deputetëve projekt ligjin e hartuar nga Bashkimi Evropian, duke përfshirë disa nga ndryshimet e kërkuara nga Prishtina që kishin të bënin me formulime ku ishte përfshirë edhe fjala gjenocid. Kryeministri i Kosovës, Isa Mustafa, tha se grupet punuese kanë punuar ngushtë me institucionet ndërkombëtare për të bërë ndryshime të mundshme në tekstin e projekt ligjit, që sipas saj tashmë është i panegocueshëm. Një kontribut i madh i grupit ka qenë edhe heqje shprehjes edhe fjalës gjenocid nga teksti i ligjit i cili është përmbajt më parë në këtë tekst dhe përshtatje e tij me ligjet ndërkombëtare që mbulojnë këto fusha. Opozita ka paralajmëruar se do të votojë kundër ngritjes së kësaj gjykate, të cilën e sheh si cenuese të sovranitetit të Kosovës. Ngritja e gjykatës nënkupton pikë së pari miratimin e ndryshimeve kushtetuese që mundsojnë kalimin e një pjese të përgjegjësive tek prokurorët dhe gjykatësit ndërkombëtar që do ta udhëheqin atë. Miratimi i tyre kërkon 2/3 e votave të gjithë deputetëve dhe 2/3 e votave të deputetëve nga radhët e komuniteteve pakic. Megjithatë, zëvendës kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi shfaqi shpresën për një konsenzus në parlament. Mendoj se tani ky projekt ligji është e lehtëson orientimin, përcaktimin dhe votimin edhe të deputetëve të Kuvendit të Republikës së Kosovës për votim pro. Pas informimit të parlamentit, qeveria pret që të miratojë edhe projekt ligjin për mbrojtjen juridike dhe mbështetjen financiare të personave që mund të vijnë para gjykatës para se ato të hidhen për debat në parlament. Drejtues të institucioneve dhe diplomat perëndimor thonë se dështimi i mundshëm i parlamentit mund të çojë çështjen në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, gjë që do të ishte dëmshme për Kosovën. Madje ata kanë pohuar se tashmë ekziston një projekt i gatshëm i hartuar nga Rusia dhe një rast i tillë ajo do t'i referojë rezolutës 1244 duke trajtuar Kosovën si territor të administruar nga Kombet të Bashkuara, gjë që do ta dëmtonte shtetësinë e saj. Në prill të vitit e kaluar, Parlamenti i Kosovës me 89 vota për miratoi themelimin e gjykatës së posaçme. Ideja për themelimin e saj pasoi hetimet të pretendimeve të dërguarit të Këshillit të Evropës Dick Marty për trafikim organesh në Kosovë, përkatësisht përfshirjen e disa prej ish drejtuesve të ushtrisë lirimtare të Kosovës në krime të luftës. Hetimet kishin nxitur reagimet dhe protesta në Kosovë, ku pohohet se në këtë mënyrë po bëhet barazimi me mizurinë e forcave serbe gjatë luftës së viteve 1998-1999. Për zërin e Amerikës, Leonat